Ju informojmë se inspektoriati policor i Kosovës pas pranimit të disa informacione nga qytetarët në rrugën ndryshme operative, ku dyshoi se zyrtar policor në disa mjeshtri rajonale trafikut si Prizren, Mitrovice Jug, Mitrovice Veri dhe mjeshtrin për kontrollin autostrada, mbarri në respekt nga qytetarët në konsultim me prokurorit themelore të Prizrenit dhe Mitrovice, përkatësisht për prokurorët Sulh Hoxha dhe Shysh Syra, ka zhvilluar një hetim 4 mujor lidhën me këto dyshime. Pas autorizimin ka prokurorit të tëse të tësë kanë zhvilluar dhe time duke zbatuar masat fshehta teknike të time të rëshgimit. Nga zbatimi këtyra masa ka rezultuar me grumbullimin e provë materiale, audio dhe video incizime, të cilat vërtetojnë dyshimin e bazuar se një numër i madhë zyrtarë policor nga këto njësi jenë të involuara në veprime kriminale, që ndërlidhen me vepra penale ke shpërdorim i pozitës zyrtare, apo autoritetit zyrtar dhe marrje rishfeti. Luar një parecen gjërë, ku janë intervistuar në cilësime të dyshuarve, 59 zyrtar policor. Pas intervistave në vendim të prokurorive për kose, 59 zyrtar janë daluar dhe janë dërguar në qendrë të mbajtjes. Një pasesh për ta zyrtar është kërkuar suspendim nga detyra. Gjithsej, zyrtar policor të ndaluar janë 59 prej tyre. 20 zyrtar policor janë të njësis për kontrolën autostradave, 20 zyrtar policor nga njësit e rajonal i trafikut Mitrovicës Veriut, 15 zyrtar policor nga njësit e rajonal i trafikut Mitrovicës Jugut dhe 4 zyrtar policor nga njësit e rajonal i trafikut Prizrenit.